Formacionin me duelin e fundit kundër Liris. Në port është Erziu, pastaj në mbrojtje Vokshi Marku, Kuka dhe Kastrati, në mesfush Marina Sheqerolli dhe Ron Rogova. Një sistem të cilit po e qëndron Besnik, kryetrajneri Begolli dhe me të cilin po ka rezultate. Nga ana tjetër Besa nis me 4-3-3 po ashtu në port Kolaj, pastaj në do të sfidojë sot liderët kampional. Duke synuar fitoren e parë të sezonit, të shikojmë se çfarë do të ndodhë, gjithçka nis këtu. Mehaj provon arkimin në shtyllën e dytë mundësia. Jashtë portës Gjuajtja. Por edhe lojtarët e tjerë të skuadrës vjen arkimi. Gjuajtja nga Dardan Rogova kapët nga portieri Kolaj. Dy lojtarë në murin e Gjakovareve, Aslani. Provon goditje në fakt dhe godet shtyllën. Nuk shkoj në rjet. Shojmë edhe një ardit Aslani me një Gjuajtje mjaftë të fort. Bruti. Luan Shkurda e Bruti. Longo ditjen por blokon nga Morina, Tagjula, Gjuan tani, shtylla, Bilal, Tagjula. Shojmë edhe njerë ndërkohat shtyllën e më ershme të skuat. Dardan Rogova, elon braba tek Viktor Kuka. Topi para i Kukës, të shikojmë, Kastrati ndodhet aty. Bernard Kastrati, provon pasimin, nuk ja del Kastrati, Gjuan pret Kolaj. Edhe njerë tjetër agron, Kolaj është në vendin e dur. Djelon Dragusha dhe një. Pasimi është për Albin Prabashtica në kraun e majt mundësia tjetër e vlaznimit. Prabashtica. Iliro në kraun e majt provon. Jash portës. Përkushojmë edhe njëra të Gjuajtje të Bernard Kastrati. Arkimin dojë provoj Bernard Kastrati. Luan Shkurt me Sheqerollin, mundësia tani për vlaznimin, arkimin Sheqerollin në shtyllën e dytë, gol! Realizon Antonio Marku dhe në fest vendasit. Realizon gol kapiteni Marku. 1-0 rezultati për vlaznimin dhe nuk ka se si të mungoj festa me tifozët. Gjakovarët më në fund thyej në portën e Agron Kolajt. Cyla në pasim mundësia për vlaznimin. Toma kundërsulm ky. Pasimi për Prabashticën. E jepa i tek Ron Rogova mundësia tani për 2-0. Gjua Rogova shënon. Ron Rogova dhe 2-0. Kjo ndeshje tani ka elon tërsish në të mirë të vlaznimit. Një kundërsulm klasik. Një kundërsulm për notën 10 dhe erdi goli. Goli qetsis dhe goli festës për kuqezin të Jakovës. Peston edhe shtabi teknik, bet. Prabashtica, të shikojmë futet në driblim për sëri, Albin Prabashtica dhe është penalti. Nuk diskutohet, driblimet e 20 vjeçari që përblen me 11 metrsh. Shojmë edhe njerë. Kaloj një lojtar, dy. Pastaj tek i treti, mori penaltin. Nisët Prabashtica. Godet Prabashtica dhe shënon Prabashtica. Gjen këndin e poshtëm të portës e Kolaj dhe 3-0 rezultati. Tashmë loja duke dhe fituar për vlaznimin. Shojmë edhe njërë ndërko. Gjuajtjen shënuan nga Prabashtica dhe... Harkon Dragusha në shtyllën e parë, Tolovin në zonë, topi përfundon të Kvula. Lek Vula, Shehu Gjuan, mbi port. Nuk kompletohet pokeri. Prekin shumë i mirë e ti, pasim shumë i mirë Rogova. Prabashtica, kombinimi mirë, të shikoj mundësia, Gjuajtja dhe goli. 4-0 Lek Vula, realizon gol. Tani e disa vite pjestari vlaznimit, ka luaj turmen skuadrën në konë më të keqë të mundshme tani. Po shpaguhet Vula. Përfundon në koha regull të nderuar, shikues një pjesë e dytë për notën 10 e vlaznimit dhe fitore 4-0.